Vem dit. Shumë vem dit. Nuk do doni ta komentoni ta spak. Jo, vem dit për deklarimet që kam bërë. Sigur që do ta... I kam dhënë fjalën që do shkoj të takoj me... Në kushtet kur do të bërgënjështroje, jo... Që ishte thënë, kështu që... Cila pjesë? Sigur që do të përgjenshtroj ajo deklarata që ishte thënë javën e kaluar. Sigur që do flasim e familjen dhe do ta mendoj.